kur flitet për të me një herë na kujtohet sa e guximshme që është. Nuk i trembët syri as kur debaton ashpër me ata që e kundërshtojnë. Është kjo e bukura mimoza kusari lila. Në nëzum do të keni mundësi ta njihni në një dimension tjetër. Dita ime zakonisht nis herët, ose 5 e gjys, ose 6 e gjys. 5 e gjys fillon dita, kur zgjohem në ora 5 e gjysëm dhe pregaditem për dalë për vrap, cili fillon në ora 6. Ndërsa, kur nuk e bëj vrapin, zgjohem 6 e gjysëm, por bëj ushtrimet. Do me thonë, në varsisht prej orarit. Me gjithat, prej shtëpis ose prej banesës, dalë ora 8, duke fillu ditën bashkë në këtë lokacion këtu ofër, do me thonë krejt në gjitun me Zoom kafen. Ajo thot që kujdes të shtuar i kushton edhe dukjes fizike, duke përmendur bashkëpunëtorët që i kanë qëndruar besnike tash e sa ko. Tek flektarja, e kam si formë të mbarsis për ditë mirë, do me thonë që bëj fenin dhe fillon ditën mandej me intensitetin e saj. Nga njerë me intensitet shumë të shpejt, nga njerë pak më nga dale, në varsisht prej agendës ditore. Tani është koha që ata shoqërojmë tek vendi ku do të bëhet gati për të vazhduar ditën. Telefonit ja kom dollë zilin komplet, kom vetëm në dridhje. Por mire me organizim, koordinim, mandej me telefonat e menqër, po janë edhe informacione, të më thënë edhe fajlat që i kinë kompjuterin dhe këto, kështu që përfundem, nëse kom me dërgu shkresa, me kry korespondencë, gjitha, se nuk është vetëm komunikimi përmes rjetëve, po është, janë edhe pun tjera zyre, cilat unë i filloj, ndoshta ende pa mrinë zyre. Në varet asnjëherë nuk është njëjtë, në varet prej kohës ose dinamikës punës, në rast se ka për shembull angazhim ose qëllojnë disa ngjarje të njëjtën kohë, nuk e numëroj numrin e telefonatave, po mundet me qenë shumë. Sa i bëj njëjtë në varet, do të thonë çfarë angazhimi je, kur janë më qeta, kur janë ditë kështu që kalon pa ndonjë ngarkesë të veçantë, pra ka ditë kur duhesh me qenë gjatë gjithë kohës e angazhuar dhe aktive. Po në shpresoj që sa më shumë ka vajza dhe gra aktive, të cilat besojnë në punën dhe në vëmëtarin e vetë që pavarsohen, që ka është në rëndësishnë edhe më për ju thoma të në ato që ka mu babim ka thonë, kur kom qenë ma e rejo, se kur kom qenë studente, që ma e rëndësishnë a për to është që t'jemi të panvaruna. Të në thonë, kriterat mundën me qenë si rezultat i rrethonave, ose të më thonë aktivitetit jashtë që edhe mundëm me mësë me kontrolu, po për deri sa jemi të panvaruna, gjithë dhe gjë ma e litë është për ne.